9 mandate në qarkun e Vlorës dhe rienergjizim të Partisë Socialiste. Këto janë ato çfarë duket se do të jenë synimet dhe objektivat e drejtuesit të ri politik të Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës Bledi Çuçi. Për krah sekretarit të përgjithshëm të Partisë Socialiste Shqiptare, të cilin e zvendësoi si drejtues politik të partisë në qarkun e Vlorës, Çuçi tha se zgjedhjet e ardhshme të përgjithshme parlamentare të vitit që vjen janë me objektiva të qarta. Për mediat, ai madje bëri me dije edhe mandatet që synon Partia Socialiste. Erdhëm për të vazhduar punët e mira që ka bërë kolegu im Klosi në Vlorë, për të arritur edhe qëllimin final për zgjedhjet 25-s, bashkë me sekretarin e përgjithshëm, si drejtues politik i qarkut Vlorës, për të marrë 9 mandate në qarkun e Vlorës. Ska do vazhdojmë punët e mira që kemi. Jemi për të prezantuar sot. Besoj ju keni ndjekur zhvillimet që ka pasur rienergjizimin, dhe sa po kemi dalë nga proces rienergjizimit Partisë Socialiste. Partisë Socialiste është një organizëm në zhvillim, nuk ndalon asnjëherë, kështu që 9 mandate në qarkun e Vlorës i ripërsëriti edhe sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi. Sipas tij, Partia Socialiste është një parti e madhe dhe që tashmë do të mund të arrijë suksese edhe me drejtuesin e ri politik Bledi Çuçi. Po të njëjtën gjë kam thënë kur kam ardhur në Vlorë para disa kohësh, që Partia Socialiste është një parti e madhe, ka shumë njerëz që janë të aftë të drejtojnë degët e saj. Tani unë jam në detyrën e sekretarit përgjithshëm për të ndjekur gjithë fushatën elektorale dhe kam jo vetëm bindje, por kam një ndjesi shumë të fortë që Bledi Çuçi do të vazhdoj që rezultate mira të arritura në Vlorë gjithmonë nga Partia Socialiste. Objektivin, siç ai e tha vet, e kemi që të marrim 9 nga 12 mandatet, një objektiv shumë i vështirë, por një objektiv i realizueshëm, duke parë edhe garat e fundit elektorale në Vlorë, duke parë rezultatet e zgjedhjeve pushtetit lokal, duke njohur tashmë të gjithë strukturën e partisë, duke parë impenjimin maksimal që kemi për t'ia dalë në bankë kësaj fushate.